30 minuta para se këshilli i mandateve të mblidhet në kryesinë e kuvendit për të shqyrtuar kërkesën e SPAK që kërkon arrestimin e ish-kryeministrit Berisha, grupi i këtij të fundit do të protestojnë ambientet e jashtme të godinës. Gjatë një konference për shtyp nga Selia Blu, Berisha tha se kjo protest nuk ka asnjë lidhje me çështjen e tij gjyqësore, por sipas tij me mohimin e të drejtave të opozitës. Alfa dhe omega e fjalësime dhe rezolucë janë mosbindja civile dhe protestat. S'kan lidhje, do ketë zinxhir protestash. Tani ne fillojmë shtinën e protestave. Kjo një projekt ka ekzistuar. Asgjë s'bëhet pa projekt. Por projekti modifikohet dhe fillohet me protesta madje edhe sporadike kut lindin me qëllimin më madhor që shkohet drejt organizimeve më të fuqishme. Me Gazmend Bardhi nuk do të ketë asnjë krisje nëse ky fundit dhe grupi i tij nuk i bashkohen në protestë të hënën, edhe pse betejën për të drejtat e opozitës në parlament e ka nisur së bashku. Asnjë krisje nuk është, sepse grupi parlamentar dhe procesi me grupin parlamentar është një proces i pandalshëm në vazhdim. Të lutem, asnjë krisje. Asnjë krisje. Të garantoj se ata janë kontributor shumë transishëm të gjithë deputetët, them vërtetën, në një arritje jashtëzakonisht të madhe të Partisë Demokratike. Ndërsa në mbledhjen e këshillit të mandateve që do të mbahet në orën 12 mesditën e së hënës, 30 minuta pas nisjes zyrtare të protestës, Berisha nuk e ka ende një përgjigje nëse do të paraqitet apo jo. Në këshillin e mandateve, unë do konsultohem me avoketrit, skapistët, nuk shkojnë për të marrë miratimin, si që përcakton kushtetuta të autorizimit për sankcionimin e Sali Berishës. Por në mënyrën më të turpshme, shkojnë për të legalizuar aktin e tyre të paligjshëm.